Kisha shekullore e Shën Kollit në Zejmen të Lezhës, e cila u shemb në muajin janar të këtij viti, do të kthehet në identitet. Nën kujdesin e famullisë, zonës dhe donacioneve private ka nisur puna për rindërtimin e këtij objekti kulti që i takon shekullit të 13. Arkitekti Zefçuni thotë se ndërhyrja po realizohet konform arkitekturës ekzistuese të kishës, e cila kishte pësuar dëmtime të shumta. Mund konservohen edhe dhe të bëhet një ndërhyrje restauruese, duke realizuar një pjesë të kësaj kishe. Është e rëndësishme se këto janë kishe të viteve 1300 së bashku me kishen e Plans, me kishen e Rubikut edhe me kisha tjera këto me qisë këto. Ka qenë një periudhë ku ndërtimet e kultit kanë pas një zhvillim mall dhe një rol të madh, sidomos edhe në çështjet kulturore, domethënë të vendit tonë. Kjo që çdo monument kulturor ka vlerën e vet, sepse tregon për historinë e vendit tonë edhe për mënyrën e jetës të asaj periudhe edhe ka vlera. Famulletari Zejmeni Don Pashk ndoj, thot se kjo objekt kulti ka vlerat e jashtëzakonshme historike, duke ftuar të gjithata që kanë mundësi të kontribuojnë financiarisht për restaurimin e kishës. Kisha Shenkollit ka një trashëgimi të lashtë, krishterë dhe historike, dhe për arsye të kohës është shembur, por me iniciativën e timin të famulletar dhe me pështetjen e diocezës dhe me dëshirën e disa banorëve të Zejmenit, kemi shprehur dhe kemi marrë iniciativën për ripërtritjen e kësaj kishe, e cila ka një vlerë të lashtë krishterë. Për sa përket ripërtritjen e këtij monumenti dhe kësaj kishe, disa banorë kanë shprehur dhe kanë dhënë kontributin për rimikëmbjen e kësaj ndërtese, kësaj kishe. Por që shumë të tjerë kanë dëshirë dhe ftojë ata që kanë mundësi për me dhënë kontributin e tyre shpirtëror dhe financiar për ripërtritjen e kësaj kishe. Referuar historikut të kësaj kishe, pjesët më të vjetra ishin në murin veriori, i cili është shembur plotësisht, por synohet që të ringrihet sërish ashtu siç ka qenë.